Bene, am zis la domnul Dal. Ce e guli fare? Si vjen s'bose edhe ke ardhur muati. Pas ke ardhur muati, sa? Farë pas kushin ja la stenta. Kam halin që do bëj me mu me dal. Shna që u në në kjo në më. Êshtë të mu duon që hapa të temë në. Po që do bëj, po erdi atë që i fshatë, në bërë bilar që më zbërta s'ko të në edicion e gjumit. Po erdi për qefë vetë me dal. E kanë thirë, ajde për kanë gjeshë, se s'ka ku shkënona e ka arë. Si arë? I kanë thonë, hajde për kanë anqeshë, se nuk ka kush këndonë nga këto vajzë, se janë gjitha bryllë. Ika, ika, qërë. Se për në të me ndodhi, se për kanë anqeshë, jina? Na, të ngërë të moshë. Pse tha Valoni nuk këthejt më të kur me ty? Ika, ti e loqë e nga më ndjanës. Pse tha Valoni s'ka për të këthy? Edhe kjo më tha shifje dhe në tate. Jena i e vla, të të bime nervat që. Edhe kjo tha shifje dhe në tate, mos e lotë ma. Se kush e dikë shu i ka thonë, ma që unë nuk shumë. Ndrysho, për këte pati, ndrysho, vla. Jo, gapime, gapime, gapime. S'ke bërë me gjithi, që ke bërë? Ti s'ke bërë... Nuk vatë edhe qëllë lartë edhe prapë, e rikoshet. Si ku shatë bërë e ti. Asë... Lesën së tuërë. Leqim gjithë është një vonë, po lejo. Nuk li jam thamu, të ka dalë filxani, më thamu këmë në një për këti që. Si ka dalë filxani? Se ke filxani që pak li jam më thoshtë të dori bashkohës. Fa mëna. Po këli jam thamu, banorë që dhe hynë, thamu, dhe jenë të rrimë, thamu. Po më basen nga dita 50, më thamu, mos do të fysh prapë që me dhe mekë, mos hynë Albiona me vonesë. Si si vërë edhe ja? Kleja më tha mu banora që dhe hynë, tha. Dhe jenë qilë të rinjë. Po, se ma boni mu po shkollë në finale. Dhe jenë a jashtë të ardhur atë që. Që rinjë jashtë. Se di lari, më shumë jam të e vujtë. Keshë.